I was made for this. Facing greatness is in my genetics. Rely on me, you never regret it. Shëndet e miq, unë quhem Lois Vicolari, jam 12 vjeç dhe në kohën e lirë unë para përqit që të lexoj libra. Sot do doja të tregoja dy nga librat që kanë lexuar së fundmi dhe që kanë lënë shumë brisa të mira tek unë. Të dy këta libra janë të autorit shumë të shuar për fëmijë, David Williams. Libri i parë titullohet Babi Keq, por pikësi pari po ju them diçka. Asnjëherë mos e gjikoni librin nga kopertina. Në këtë libër trajtohet një marrëdhënie shumë specifike në jetë, marrëdhënia atë birë. Që në fillimin të historisë, jeta e Frankut dhe të atit të tij ishte si në porralla, por pas një aksidenti të tmerrshëm, jetët e tyre do të ndryshonin përgjithmonë. Ata do të kalojnë shumë peripeci. Në këtë libër unë mësova se në familje dashuria lind dhe nuk shtron kurrë. Libri i dytë titullohet Fëmijët më të këqij në botë. Në këtë libër ka 10 mesazhe shumë të mira për 10 fëmijë shumë të këqij. Dy personazhe që më kanë pëlqyer më shumë në këtë libër janë Berta Charamania, e cila na jep mesazhin se asgjë nuk zihet me të qartë, dhe Brian Wongu që nuk gabon të kurrë, i cili na jep mesazhin se çdo njeri mund të gabojë dhe i Zoti ai që di të rregullojë gabimet. Ky libër titullohet Porrallat e vëllezërve Grimm. Ky libër është një thesar për bibliotekën tuaj dhe shpresoj se po ta lexoni do t'ju pëlqejë shumë. Në familjen tonë ne kemi bërë një rutinë. Çdo mbrëmje unë i lexoj nga një porrall vëllait tim të vogël që është afërsisht 3 vjeç. Disa sugjerime që do doja të bëja janë: seria e librave të Nikolasit të vogël, i cili flet për një djalë të quajtur Nikolas, i cili jeton në Francë, për aventurat e tij bashkë me shokët. Libri i dytë që do doja të sugjeroja quhet Këngëkrishtlindjesh, nga autori Charles Dickens, që sa po fillon ta lexosh nuk mund të shitesh nga ai. Dhe libri i tretë, por jo nga rëndësia, është Marty Pence, nga autori Mark Parisi, i cili flet për një djalë të quajtur Marty Pence, për jetën e tij në familje, shoqërore dhe në shkollë. Ju faleminderit.